Në ditën e tyre më të lumtur, fëmijët tanë mban, festuan një qershorin me muzikë, lojra, ëmbëlsira e argëtim pa fund. Edhe në presidencë, duket se po bëhet traditë që presidenti Bajram Begaj dhe zonja e parë Armanda Begaj për një qershor të organizojnë festa për fëmijët. Këtë vit në presidencë bashkë me shumë të tjerë, festuan edhe fëmijët e ardhur nga vau idejës, ndërsa vetë presidenti dhe zonja e parë në e mbashkuar në jo vetë mod, ku kanë shprehur kënaqësinë për të tilla festa dhe kanë uruar të vegjlit për një qershor. Ata na bëjnë të lumtur ne, kështu që kjo është një ditë e veçantë, dita e festës së tyre dhe ne shfrytëzuam këtë mundësi, duke pasur këtë lulishtje kaq të bukur, me ndihmën edhe miqve tanë, t'ja bëjmë këtë ditë sa më të gëzueshme. Kuptohet që në këtë ditë ata shprehin dhe ëndrat e tyre për të ardhmen. Gëzuar festën e një qeshori, qofshi të lumtur dhe ju uroj të realizoni ëndrat. Do shpresoja që të ndodhte që përpos ne të bëjmë festa të tjera, edhe fëmijët të na kujtohen me këto festa. Gëzimi tyre është gëzimi ynë. Në ditët e sotme dashuria është gjëja më nevojshme dhe e duhura për këdo nga ne, të vegjël apo të rritur. Dhe dhënia e dashurisë nuk është kaos, është gjëja më normale që duhet bëjmë në përditshmërinë tonë. Ta gëzojnë jo vetëm sot një qeshorin, të çdo ditë të tyre. Në krye të gjithçkaje aty për të kujdesur për çdo detaj, Armand Peza e ka cilësuar këtë si një ditë të veçantë, ndërsa ka ndarë me ne edhe disa veçori që tregojnë se fëmijët janë aty për fëmijët në ditën e tyre më të lumtur dhe jo vetëm. Nuk është hera e parë që mlidhen në rezidencë fëmijë nga gjithë Shqipëria, kjo gjë është këtu tani më në traditë. Zonja e parë dhe presidenti kujdesen që kjo të jetë një ditë shumë e veçantë, e kanë zgjedhur dhe tregojnë ndjeshmërinë e tyre lidhur me brezineri. Këtë herë kanë zgjedhur fëmijët nga vau idejës të sjellin në rezidencën presidenciale. Shumë njerëz janë angazhuar, më ka bërë shumë përshtypje që fakti i personeli i presidencës kanë gatuar vetë ëmbëlsira të ndryshme dhe i kanë sjellë, edhe tema e kësaj feste ishte fëmijët për fëmijët. Domethënë fëmijët e personelit, fëmijët e personazheve publik kanë gatuar dhe kanë sjellë diçka për fëmijët e vau idejës të herë. Më lan dorë të lirë për hir të vërtetës. Edhe zonja është gjithmonë e hapur nga propozimet që ne i bëjmë dhe shumë e gatshme. Mirë po, këtë herë ndodhi, pavarësisht kushteve atmosferike të vështira, ndodhi që ne e bëm gjën shpejt, mirë. Edhe personazhe publik ishin të pranishëm. Adrola Dushi ka gjetur rastin të kujtoj një qershorin kur ajo ishte fëmijë dhe një qershorin e të voglit të saj, Troj, edhe pse në një ditë si kjo jam ndjeu mungesën. Është era ime e parë që unë vi në festën e një qershori që organizohet nga presidenca. Më vjen realisht shumë mirë për këtë gjë, më vjen shumë keq që nuk e kam Trojin me vete dhe kjo gjë po më mungon. Nuk mund të them se kam bënë gjë të mëndur në Roshen, atje kam rritur, por që festën e dija që ishte. Për Trojën është tjetër gjë. Sot vjen shumë keq që nuk jam afër Trojit. Në Amerikë janë data ndryshe, festa ndryshme, ka shumë lloj festash, gjithaj festojmë. Por mami aty sot nuk është atje me të. Troj ka shumë qejf shoqëra të reja, të jetë me miqtë e tij, të cilët i do shumë që i ka dhe këtu në Shqipëri, që e ka marrë malli pafund vitit takoj që do vijë shumë shpejt. Festojmë me shumë gjëra, me tullumbace, me muzikë, me lojra, me piktura, gjëra nga më të ndryshme, sepse realisht i don shumë festat. Mes të qeshrave e hares, presidenca në një qershor gëlloi me zërat e gëzueshëm të fëmijëve që me ngjyrat e tyre unike zbukurojnë botën. Tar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